Mirë, ka nisur ndërkohë mbritja e delegacioneve që do të marrin pjesë në samitin e procesit të Berlinit që mbahet sot në Tiranë. Shkojmë pak çaste në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza në Rinas ku pritet të mbrinë dhe shumica e delegacioneve. Gazetarja Enilda Miftari, Enilda, përshëndetje. Kush ka mbritur deri tani? Përshëndetje Esmeralda. Ka mbritur kryeministri i Hungarisë Viktor Orban, ka mbritur gjithashtu kryeministrja e Serbisë Ana Brnabić. Përkatësisht në orën 9:40 dhe në orën 9:50 dhe pritet që çdo 5 minuta ose çdo 10 minuta të mbërrijë një lider tjetër. Mirë, si është situata në Rinas? Ka shkaktuar pak bllokim apo probleme tek udhëtarët? Nuk ka asnjë lloj kufizimi, një pjesë e udhëtarëve janë lajmëruar me email një natë përpara që të vinë pak të paraqiten pak më herët në aeroport për shkak se mund të ketë vonesa, por nuk ka kufizime në përgjithësi. Është situata shumë e qetë për shkak edhe të kontrollit shumë të lartë në fakt. Kështu që mund të shikojmë edhe qytetarë që lëvizin lirisht në aeroportin Nën Tereza. E kuptoj. Mirë, Enilda, të falenderoj për tani. Do të kemi lidhje të tjera së bashku për të parë mbritjen e delegacioneve të tjera. Pra, me sa duket, deri në këto momente ka mbritur kryeministri i Hungarisë Viktor Orban, ka preferuar kryeministri të jetë i pranishëm vetë në këtë samit. Do shta edhe si një farë mbështetje për Serbin, pasi si që kemi parë edhe në komunitetin politik që u zhvillua në Granada të Spanjës, kryeministri Viktor Orban ishte në krah të presidentit Aleksandar Vučić, i cili u vujo pak në siklet nga lideret europian për atë që ndodhi në Kosovë me 24 shtator. Ndoshta për këtë arsye, kryeministri Orban ka zgjedhur të jetë sot personalisht në Tiranë dhe jo vetëm ministri jashtëm, siç ishte njoftuar më herët, ndërkohë që ka mbritur edhe kryeministria e Serbisë Ana Brnabić. Një ditë më parë ka mbritur në Tiranë kryeministri i Kosovës Albin Kurti, presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen, ndërkohë gjatë ditës së sotme pritet të mbri edhe kancelari gjerman Olaf Scholz, presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel, por edhe lider të tjerë, kryeministria Gjorgja Meloni nga Italia, do të jetë sekretari i shtetit britanik i cili do të marrë pjesë në këtë takim, në këtë samit të procesit të Berlinit, por edhe lider të tjerë të vendeve të rajonit do të jenë sot në Tiranë në samitin që pritet të nisë në orën 11 të ditës së sotme dhe të mbyllet në orët e mbrëmjes, ndërkohë që presidenti francez Emmanuel Macron do të mbrijë në Tiranë në orët e pasdites për të vijuar më tej edhe agjendën zyrtare të takimeve të tij bilaterale gjatë ditës së nesërme në kryeqytet.